vajza bukuroshe dhe pasanike. Të trashëgosh një biznes dhe një pasuri, jo vetëm në fushën financiare, por edhe pasuri vlerash, është sa e lehtë, por edhe e vështirë. Revista Forbes ka bërë një përzgjedhje të trashëgimtarëve femra, të cilat kanë arritur sukses në art, sport, biznes dhe në fusha të tjera të jetës. Një nga vajzat që ka tërhequr më së shumti vëmendjen e medias, por dhe të shumë njerëzve të tjerë, ka qenë Ivanka, vajza e Donald Trump. Diplomuar në Universitetin e Pensilvanisë, ish modele dhe antare organizatës Trump dhe tashmë pjesë administratës së babait të saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në shtëpinë e bardhë. Ajo trashëgon plot 3 miliardë dollarë.